Shikues të nderuar, për shëndetje me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sa. Grupet parlamentare përveç VMRO DPMNES në koordinimin e sotëm me krye parlamentarin Talat Xhaferi kanë arrit marrë veshje që në seancën e nesër me të kuvendit, në seancën e 32, në rendite të jetë edhe ligji për gjuhët. Burime brenda kuvendit thonë se ligji ka fituar shumicën parlamentare. Të pranishëm në sallë do t'jenë edhe deputetet e VMRO DPMNES. Një gjë të tillë e paralajmëroi kryetari i kësaj partie, Christian Mickovski. Ajo që mbetet edhe më tej dilemë e seancës së nesërme ka të bëjë me faktin se në këtë seancë a do të votohet vetëm ligji për gjuhët apo edhe do të debatohet për 35.000 amendamentet e propozuara nga VMRO DPMNE. Partitë politike parlamentare patën në dispozicion një javë që të arrin ndonjë konsensus apo marrëveshje për ligjin për gjuhët, por në këtë periudhë jo që u arrit ndonjë marrëveshje apo ndonjë çndrim i përafërt, por patëm çndrime diametralisht të kundërta në veçanti tek dy partitë më të mëdha maqedonase, Lidhja Social-Demokrate dhe VMRO DPMNE. Partitë politike parlamentare shqiptare edhe krahas vërejtjeve që kanë me ligjin për gjuhët, ato deklarativisht janë zotuar se do ta mbështesin të njëjtin. Në panelin e sontëm në argument, bashkëbiseduës të mi do të jenë deputetët. Rejael Ismaili nga Bashkimi Demokratik për Integrim, Fadil Zendeli nga Lëvizja Besa dhe Syria Rashiti nga Alianca për Shqiptar. Në panelin e sontëm ishin tëftuar edhe përfaqësues të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, por si që shihni, ata nuk ju dhanë pozitivisht, nuk ju përgjigjen ftesës son. Musafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Ashtu si që cjeka edhe në fillim të emisionit, seanca e 32, vazhdimi seancës të 32 e parlamentit është konformuar për nesër me fillim në orën 13. Në te në rendite do tjetë edhe ligji për gjuat. Zotri Rejail, a mund të në thunja, po, qëfar e curie mund të pritet për këtë seancë? Po, për ditën e nesërme, krye parlamentari Talat Xhaferi ka ftu tri seanca, gjithësisht kemi votim në tri seanca, dhe atë seancën 11, seancën 32 dhe seancën 35, për të cilët pika trendit ditës janë me 10 pika trendit ditës për të cilët debatet i kemi përfundu më herët dhe kanë bet vetëm votim. Kurse sa i përket çështjes për të cilët ju intereson ju më shumë dhe opinionin e gjerë, është seanca e 30 ditë me cilën do të fillojmë dhe është pika rrëth propozim ligjit për gjuhot, gjithësisht është ligji i cili është i miratuar në procedurat në di ligje, në di ledzime që e kemi pas në parlament dhe tash e kemi në ledzimin e tret pas intervenimit, gjithësisht pas mos në nënshkrimit, gjithësisht mos dekretimit nga kryetari i shtetit, i cili përmendimin tim dhe përmendimin e ekspertve të lamis, gjithësisht kur thom ekspertve të lamis, flas gjithësisht, kam parasysh ekspert e kushtetuesis, të cilët këto ditë, dhe thot në periudhën e kaluar, ne kemi pas takime, si qoftë si deputet, qoftë si grup parlamentar, dhe kemi bashkëbisedu, dhe neve nuk na ka habit mos dekretimi kryetarit shtetit, jemi mësur se ki person i cili jo një herë, po shumë herë, ka dit të shkel kushtetutën, dveproj në aspektin antikushtetus, dhe përcaktimet e tia ishin edhe të mahershme dhe ajnë në shkrimin që e ka bon deri të parlamentit, gjësi shvreqe që i ka bon, edhe njëherë ka dëshmu se nuk është president, po është një shkels i kushtetutës dhe vreqe të cilët i ka dhonë ati nuk janë punë e ti, janë punë e gjigjit kushtetus. Dhe të të vreqe që i ka bon president i shtetit në 19 e ligjit për gjuhot, dalin nga kornizat e veprimit ti si president i shtetit. Dhe duke i pas parasysh këtë çështje, këto fakte, këto argument, duke u bazu në të kaluarën e tij, po sa shish në mandatin e ditë, kur vori në pikpyetje edhe ekzistimin e shtetit, mos flasim se ai shumë herë shkeli kushtetutën, nuk na mbet të tjetër përveç se të shpallen vlerësimet e tija rreth ligjit gjuhët, të shpallen të pa baza, të pa vlera, dhe normal se
duke u nisë edhe nga praktikat e kaluara, është e drejtë e parlamentit, e shumicës parlamentare, me që ne jemi demokraci parlamentare, Republika e Macedonisë është demokraci parlamentare, dhe të drejtën për të prunë ligje e ka vetëm Parlamenti Republikës Macedonisë. Kurse, për atë se është kushtetues një ligjë, apo nuk është kushtetues, e ka drejtën vetëm gjigji kushtetues, as presidenti shtetit, as ekzekutivi dhe as kusht tjetër. Dhe duke e pas parasysh, do thotë, atë që e thash më herët, se presidenti shtetit, jo një herë, po shumë herë, ka shkel kushtetutën, edhe në rastin konkret vrejtjet e ti janë antikushtetuese, janë pa bazë ligjore, dhe si të tilla nuk kanë vlerë për shumicën parlamentare. Dhe normal, është e drejtë e krye parlamentarit për të vlerësu dhe konstatu dhe gjiku që ditën e nesërme ne do të kemi vetëm votim. Dhe për të rumbullaksu këtë që e thash këtë më herët, do të thotë përveç parlamenti e ka të drejtën, do të thotë edhe njëherë për e potencoj, për të pru ligje konform shumicës parlamentare. Ne në di rastet që është votu ligji për gjuhët, herën e parë është votu më zgabofsha me 62 vota, herën e ditë me 69 vota. Votimin e nesër me presim me mbi 70 vota, me që shumicës parlamentare i është bashkangjitë edhe një deputet i partijës Turqve, i cili deri tani ka qenë në koalicion me Vëmërod, po ashtu 50 deputetet e LSDM-s do të votojnë ligjin, 20 deputetet shqiptarë të gjitha subjekteve politike që jemi parlamentare dhe 10 deputet qjerë të cilët në ndërko i janë bashkangjit shumicës parlamentare. Numrat janë, do të thotë, çdo herë që a votu në krasim leximi parë, leximi tret dhe nesër leximi tret, gjithnjë është shumë, gjithsisht ka pas numër më të madh votave në krasim me votimin para prak. Pra e gjithë konsiston dhe rezulton se ditën e nesërme do të kemi një votim i cili do të kaloj shifrën, gjithsisht numrat e mbi 70 deputetëve. Zotri Fadil, a kishte do një hezitim gjatë koordinimit të sotëm me krye parlamentarin se a duhet të vjetë në rendite në seancën e nesërme ligji për gjuhat? Mirë, të shqeshja është më aktuale, dhe që në javën e fundit ka qenë top temë edhe e mediumeve, pa edhe mrenda parlamentit, në kuptohet edhe gjithë të grupeve parlamentare, mënyra se si duhet dvije delit e aprovimi i ligjit. U vërejtën se ka qarje në shumicën parlamentare, përshka këse në rendite nuk është caktu për ertë parë për ditën e nesme, po ajo të caktu në më thonë që ma herë. Edhe radhën e kalut, si duket, kishte mungesë të shumicës parlamentare, edhepse partit politike shqiptare, deputetët shqiptare gjithë ishin prezent, që atë ditë kalone, unë shpresoj se janë të i kalu dalimet në shumicën parlamentare, përshak se edhe kryetari i kuvendit në një intervist ti e pranoj se ka qarje në vetë grupin parlamentar të LSDM-as, dhe më thonë të gjithë deputetët të LSDM-as nuk janë, dhe më thonë, një mendje rrëdhë votimit të ligjit për gjume. Edhe kjo besoj se është një moment ku shumica parlamentare, për në kuptohet vetë kryetari parlamentit, ti kjenë t'i kalu këto dalime dhe nesër, ashtu si që dhoshe parapad, dhe më thonë me rendite, edhe të votohet. Në kuptohet, atë që e tha edhe kolegu, besoj se rrënda grupeve parlamentare shqiptare ose deputetve shqiptare nuk ka hezitime rreth votimit të ligjit. Janë votu, do të nëshë votu ligjit edhe në ledzimin e parë, është votu edhe në ledzimin e ditë. Tash nëmë kuptot, vërreqet e presidentit qytetit mund të interpretohen në mënyra ndryshme, mund të interpretohen qasja ati, dhe më thonë, si president qytetit, ndaj qytetarve, ndaj institucionin, ndaj një e drejte, dhe më thonë, që buron, dhe më thonë, edhe nga kushtetut, apo edhe nga marveshe okri. Po ato e në qështje që duhet zidhëm brenda institucionet, në nësi subjekte politike duhet bërë për brenda institucionet, që të gjejmë, do më thonë, zidhët të tila. Në kuptohet, kolegu nga BDI-a ka përvoj me në bashkëpunimin me Vëmërod DPMNE, në pra kanë qeni këtë kote gjatë, do thonë, qeverisje edhe me presidentin e shtetit, edhe në kuptohet se këtë kanë mund të shfridzojnë si përvoj e mirë e tyre në komunikimin e tyre, që të t'i kalonë këto dalime, dhe më thonë, në rreth ligjit për përdorimin e gjuhëve.
Ne si grup parlamentar kemi pas vërejtje tona, opinioni publik në është i njoftu të rreth vërejtjeve cilët i ka pas Lëvizja Besa, po me gjithate e kemi vlerësu se duhet votohet, do thonë, një ligj i tillë. Për momentin është, do thonë, një avancim krahasim me situatën ekzistuese që e kemi rreth përdorimit të gjuhës shqipe, por e theksoj vetëm një çështje e hapur, vetëm një çështje që nuk është e mbyllur, do thonë, me këtë nuk mbyllet çështja e oficializimit ose zyrtarizimit të gjuhës shqipe, do thonë, Republikën e Maqedonisë, ajo që është intencë shqiptare, partive politike shqiptare që nga mësteme dhe gjatë sistemi të kalut, por edhe pas pavarësimit Maqedonis, me deklaratën e partive politike shqiptare, se dhe thonë nuk është e që është interes ose ambicje e shqiptare në Republikën e Maqedonis, që gjua Shqipe tjetë e barabartë në gjua Maqedone, në dhe potencoj se është një qështje që mbetet e hapu, nuk është dhe me thonë e përmbyllur, por nështë ta për momentin tash edhe shumica parlamentare, edhe parti tjera, do të thonë shqiptare që janë, do të thonë në opozitë, e vlerësojnë se duhet votohet edhe do të votohet, edhe lëvizjen e tretë do të votohet. Zotri Syria, keni ndonjë strategji të veçantë që në veprimin gjatë seancës së nesërme ku zdomen se do të ndihmonit në miratimin e ligjit për gjuhën? Së pari një, do të falenderit për ftesën dhe do të pranoj sinqerisht se kisha hezitim për të marrë pjesë në këtë debat, për arsye se jo njëri kemi debatuar për ligjin për gjuhën. Bashkërisht edhe me bashkëbisedusit e sotëm, edhe në këtë studio. Por mendoj se kushdo që tjetë ideatori i krijimit i këtij ngërçi politik me ligjin e gjuhës, ka pas për arsye shqiptarët e njëjtë fusin në borbull në një debati pa fund, për një çështje e cila do të zgjidhej shumë më herët që në vitin 2004, duke u marrë me vetë vetën, duke u marrë me ligjin, duke debatuar dhe duke kërkuar fajtorët apo për të gjetur meritorët për këtë çështje, ne harrojmë se për çdo ditë po na shprazën fshatët dhe qytetet dhe rinia në pa perspektivë polshon vendin. Kjo ka qenë strategjia, siç duket, për një çështje që objektivisht u takon shqiptarëve, një çështje e cila jo vetëm që është e akorduar dhe marrëveshën e Ohrit, por është edhe obligim kushtetues të vonohet dhe të shtyhet ka gjatë. Në ndërkohë, po shohim që në vend që sot flasim për perspektiva, për zhvillim, për krijimin e kushteve, për të qëndruar rinia këtu, ne vazhdojmë të flasim për ligjin për gjuhët. Sa i përket koordinimit sot, shumë kam drejtën vetëm ndoshta të flas sepse nga tre bashkëpresidusit isha prezent personalisht, përveç se kryetar parlamentari parlamentoj se nëse do të jetë në rendite seanca e 32 e ku është edhe pika për ligjin për gjuhët, nuk vrejta në një qëndrim pro ose kundër të partnerëve të koalicionit ose të shumicës parlamentare. Është evidente se nuk është era e parë kjo që ligji futet në procedurë. Kishim edhe para një jave situatën e ngjashme, ishim të ftuar të kretë deputetet dhe prisim që të filloj seancën ta votojmë ligji, në ndërkohë nuk ndodhi ajo. Më vonë kuptum se ka pas një hezitim, një dilem të deputetet e LSDM-s dhe ku qëndron të arsye pse a ditë nuk u votua, nuk e di. Nesër, a do të ndodhe njëta, ose do të votohet ligji, presim çka do ndodhë. Mi po, duhet të kujtoj se kjo ligj deri në këtë fazë ka një historiat të vetin. Përveç se partitë politike vazhdimisht është bërë traditë në përfushatën e premtojnë gjëra të tjera, premtojnë edhe ligjin për gjuhët në vazhdimësi, burimin e ka tek tryeza për bashkët e partive politike shqiptare. Dhe këna e sinë se si subjekt politik kemi qënë ideatorë të kësaj tryeze, me të vetëm qëllim që shqiptarët të arrinë të bashkërëndisin prioritetet e tyre para si të futen një koalicion qeveritar që të realizojnë diçka. Më pas, pasonë edhe bisedimet për formimin e qeverisë dhe ligji u bë pjesë e programit qeveritar. Tashmë ligji nuk është obligim vetëm i partive politike shqiptare, por është obligim i qeverisë, i shumicës së re parlamentare, e cila duhet të implementoj këtë detyrim programor të vetin. Gjithnjë duke patur parasysh rëndësinë e miratimit të ligjit për gjuhët, a ekziston ndonjë koordinim brenda partive politike shqiptare në kuvend, edhe pse publikisht nga çdo subjekt politik shqiptar është dhënë proja ndaj mbështetjes ndaj këtij ligji? Nuk besoj se ka nevojë për një koordinim shtesë, sepse ne jemi deklaruar që këtë ligj do ta mbështesim.
e llogarisin veten si përpilusit, mbështetësit kryesor të këtij ligji dhe nuk shoh kurfar dileme të asnjë subjekt politik shqiptar por edhe të asnjë deputet lidhur me epilogun e votimit të ligjit. Para se të fillojmë bisedën në studio, unë do të kisha lutur regjin që ta lëshon materialin e përgatitur që ka të bëjë me dy deklaratat e kryeministrit Zoran Zaev dhe kryetarit të VMRO DPMN-s Christian Mickovski lidhur me ligjin për gjuhat. Janë këto deklarata të dhënë ditë më parë. Gjallam shto za vaka krup në prashenje nëse zemat vo predvita... Ndjej keqardhje që për një ligj të tillë nuk merren parasysh argumentet dhe faktet, por praktikisht bëhet shkelja kushtetutës si dhe me çfarë do lloj çmimi. Dëshirojnë të miratojnë një ligj të tillë që nuk është kushtetues. Nuk është e mundur që ligjet të sillet në mënyrë demokratike dhe më pas të thehet rregulloria e parlamentit dhe të shkelen të gjitha procedurat. Edhe njëherë potencoj që Zoran Zaevi do ta ketë mbështetjen e VMRO DPMN-s për sigurinë e shumicës parlamentare dhe për qeveri stabile, vetëm që të mos bie në shantazhe që janë në dëm të vendit dhe të mos sjellë ligje jo kushtetuese. 9 mesit si otvoren e debatet. 9 muaj kemi debat hapur, të gjithë thanë çfarë kishin për të thënë. Mos miratimi i ligjit është pa mundësimi i një të drejtë kushtetuese të qytetarëve nga bashkësitë më të vogla etnike. Të lejojmë që të realizohet dhe të zbatohet dhe do të shohim të gjithë se nuk është asgjë e dhimbshme, e vështirë apo tragjike, por është diçka që do të mundësoj që të kuptohemi më lehtë mes vete. Por osi që lëshon kryetari i opozitës më ngjasin si copy-paste nga Nikola Gruevski. Zoti Rexhail, kryeministri është i prerë se çështja e përdorimit të gjuhës, ligji të miratohet brenda kësaj jave. A i tha se ligji do të miratohet konform kushtetutës dhe ligjeve. A ishte kjo kohë e mjaftueshme për dialog apo për arritjen e një konsensusi? Këtu kur them konsensus, para se gjithash kam parasysh VMRO DPMN-n që të arrihet dhe ky ligj të kalon pa asnjë problem. Tash lejoni ti përmend disa momentet në të kaluarën me që gjithnjë kjo shumicë parlamentare po sulmohet për faktin se nuk ka pas debat për këtë ligj. Unë jam në mandatin e tretë, gati 8 vite dhe nuk besoj që ka pas debat më të madh se sa për këtë ligj. Sepse nga vetë e dini, nga fillimi i kësaj përbërje, po edhe më herët do të gjatë periudhës kur VMRO DPMN e bllokoi parlamentin me seancën konstitutive që atëherë filloi debati për këtë çështje dhe ne atëherë tham se gjatë bisedimeve që kemi pas rreth formimit të qeverisë VMRO DPMN nuk ka pas asnjë vreqje gjatë për këtë ligj. Pastaj në programin qeveritar është shumë e qartë e definuar dhe e deklaruar se si do të jetë ligji i gjuhëve dhe gjatë gjithë periudhës, edhe gjatë leximit parë, po e përkujtoj edhe ju edhe opinionin, ne kishim afat deri tek zgjedhjet lokale dhe 4-5 ditë. Para prakisht e përfundum debatin, e ndërprem debatin për të vazhdu pas zgjedhjeve lokale me të vetëm qëllim që mos ndikohet ose të ketë shpërdoret nga subjektet politike. Dhe popullata, gjithësisht sovroni, qytetari i Republikës Maqedonisë vendosi dhe opozitës i la 6 komuna për të dhejqë, kurse opozitës i dha 80 ose 75 apo 6 sa janë komune qere. Dhe thot, në asnjë mënyrë, në asnjë rrafsh, VMRO-ja nuk ka drejt. Po, dëshiron të shfrizoj momentin, të shfrizoj rastin për programin e saj gjithësisht, për problemet e saj të mbrendshme që i ka. Dhe unë e thashe edhe në një emision tjetër, në një televizion tjetër, dhe thot, kjo po në njënë se asesi, edhe pse VMRO-ja ka një leadership të ri, vazhdojnë me avazin e vjetër. Unë si antar i bashkimit demokratik për integrim, në cilësine pjestarit bashkimit demokratik për integrim, isha pjesmarës edhe në kongresin e VMRO-s, si misafir kuptohet, pjesë e delegacionit dhe edhe në kongres, kur u përmend nga ish kryeministri, gjithësisht ish lideri i VMRO-s, nga 500 të pranishëm vetëm 3 duar të roket. Dhe thotë populata, antarësia e VMRO-s dhe gjithë janë të qartë se ky ligj, ligji për gjuhët, jo që është kushtetues dhe duhet pa qeter të miratohet për vetë faktin sepse
është pjesë e programit qeveritar. Vaj halli për atë qeveri e cila i lejon që për realizimin e programit saj të diktoj opozita. Gjithsesi një opozitë çfarë kemi për momentin ende e pa konstituar mirë. Do të thotë ne ditën e nesërme gjithsesi do ta votojmë ligjin sepse ligji është konform kushtetutës, është bën një debat edhe një herë po e potencoj, nuk mbaj mend që kemi pas për ndonjë ligj, a kemi miratu me mira ligje për këtë periudhë, nuk mbaj mend që për ndonjë ligj kemi pas debat më të madh se sa për ligjin e gjuhës. Do të thotë janë shterë gjitha format, gjitha mekanizmat dhe ka mbet ditën e nesërme vetëm votimi i tij. Zoti Fadil, zoti Syria, do t'ju pyes si përfaqësues të opozitës, ka qenë debati i mjaftueshëm për ligjin për gjuhën? Mirë, së janë vlerësimet, do thënë, subjekteve politike rreth çështjeve që janë çështje nxehta, do thënë, në kontekst edhe të marrëdhënieve dërritnike në vend, në kontekst edhe gjithasaj, do thënë, që ndodh, do thënë, brenda institucioneve dhe brenda shtetit. Nën kuptohet gjithmonë mundet më mirë, gjithmonë mundet më mirë, gjithmonë ka mund qasja ndaj debatit edhe opinionit publik ka mund të më thonë tjetë edhe me hapur, në gjithmonë hapsir për gjera më pozitive dhe më progresive të më thonë ka. Por tash, nuk mund themi se edhe ka mungu hapsira e mjaftushme të më thonë që një qëshje ka që rëndësishme të më thonë trajtohet, e që u përmendu dhe më këtë se të të afrohet viti që këj propozim liqë të shende mund të aqyim është dhe më thonë në procedurë parlamentare, është në debatet parlamentare dhe duke pas parasysh edhe reagimin e presidentit, të më është, dhe më thënë, edhe duhet kalone në leximin e të. Vlerësoj se deklarata e kryetarit Vëmëros është një vazhdimësi, dhe më thënë, e politikave të cilët Vëmëro i kam bajnë, dhe më thënë, në raport me shqiptarë. Nuk është diçka e re, ato edhe gjatë kohës, dhe më thënë, sa kanë qeveris me Bashkimin Demokratik për Integrim, kam bajnë, dhe më thënë, një retorik të tillë, dhe thonë në homogenizimin e Macedonazve për ere kur ka të bëndë dhe një qështje që të angonë dhe thonë të drejtat e shqiptarëve. Dhe në këtë kontekst dhe deklarata është e rezikshme në aspektin se do t'i jape për kraje shumicës parlamentare me vetëm një qështje që i prek shqiptarët edhe që buron dhe thonë edhe nga vetë mërveshe Ohrit dhe thonë të realizohet jo edhe ashtu si që dhe thonë shqiptarët dhe thonë do të pretendonë. Pra ndaj nuk besoj se një koncepti tili i Vëmëros është i dobishën jo vetëm për punën e parlamentit, por edhe për shoqërinë për gjithësi, shkak se ka nevoj për një koncept të ri, ka nevoj për politika të reja, më të e për më integrative, dhe thonë brenda institucionet. Vëmëroja në kuptot, mund të shfrizon drejten e vete si opozit, dhe ajo është kërcish normale, të bonjurën, të konteston, por gjithë që është që duhet zhvillon të brenda institucioneve dhe brenda asajt, gjithmonë duke pas parasysh, ajo që janë, do thonë, më senon, marrëdhënie ndërritnike, ndër një dy komuniteteve më mëdha, të cilët janë edhe bazë stabilitetit dhe sigurisë të shtetit. Nuk është çështje e hapësirë e debatit, hapësirë e mjaftueshme për debat ka. Dhe po për fat keq parlamenti nuk është në vendi i debatit edhe i konfrontimit të ideve politike. Është ndërrum debati të shurdhër, po palët vinë me qëndrime të prera paraprakisht dhe kështu ndodhet me VMR. Pritshmërit ishin se me ndërrimin e leadershipit VMR përfundimisht do të jap sinjale pozitive të një partie të reformuar. Çka duhet të bëj? Sipas duhet të bëj një shkëputje të qartë nga politika kriminale e leadershipit kaluar. Duhet të ketë një rivlerësim të ngjarjeve të 27 prillit, mos pak të rivlerësim ose distancim. Domthonë, dhe duhet të ketë një qasje të rinde ndaj shqiptarëve të politikës vëmëros. Domthonë, verbalisht, deklarativisht në momentet caktura e kanë theksuar se kanë gabuar në politikën dhe shqiptarëve, mirë po, ishte pikërisht ligji për gjuhët një moment i volishëm që ata edhe konkretisht këtë përcaktim të avëtët. Ligji për gjuhët nuk është antikushtetus. Ligji për gjuhët nuk cënon integritetin teritorial, nuk cënon stabilitetin e vendit. Qëse shqipni edhe arsyetimet e presidentit, shtetit, në atë letër në hyrëse, në një moment të thotë se ligji është kundër interesave strategjike të shtetërore dhe të Maqedonës, popullit Maqedonë. Parë mendoni, ligji për gjuhën Shqipe, se nuk ka interese strategjike të Maqedonës. Dhe këtu po vinë të dilema kryesore, sepse çështjet
këtu prej në bas nuk janë treguar si duhet. Është pasojë një konflikti që do të kisha thënë 20-25 vjeçar mes dy koncepteve, konceptit Maqedon dhe koncepti shqiptar. Koncepti politik Maqedon konsiston në të drejtën dhe autorësinë mbi shtetin, ose shqiptarët janë një realitet e keqe domosdoshme, të cilët duhet kërkesat e tyre dërgënal të pengohen të obstruohen. Koncepti politik shqiptar është i qartë, barabarësia e plotë në Maqedonasit. Dhe këtu ndodh problemi kryesor, pse gjithë këto pengesa, gjithë këto paqartësi dhe gjithë kjo obstruksion për të marrë ta miratur dhe një ligj i cili ka qenë obligim i kushtetues të votohet dhe të miratohet si përmenda që në vitin 2004. Zoti Rejel, kryetari vëmëro dhe pëmënes në deklaratën e fundit të tia i edhe kushtëzon shumicën parlamentare se posë të rriqet ligji për gjuhet, do të ketë mbështetjan e vëmëros për ligje tjera reformuese. Mi po kjo deklarat, kjo kushtëzim nuk u prit dhe aqë mirë në opinion, si të ka i shqiptar, në veçan të ta i Macedonas. Diri kur dhe të shkojmë me këto politikat të kushtëzimi dhe ku e qojnë ato Macedoni? Po tash ato lujnë me atë qëfaru mundësohet për të lujtë dhe mu e këto deklarime më paraqesin një qështje e cila fletë spari për jo seriozitetin e tyre si parti politike, e thënë edhe kolegë, pa edhe unë e thash, po e potencoj prapë, ndoshta edhe veprimi gjatë në pozitë, tash është vështirë si opozitë gjejnë rrugën se si do të veprojnë, dhe dita ditës numrat flasin të kundërtën. Do të thotë një pjesë pjestarve të bashkësive etnike që janë deputet veç largohen nga jo shumicë parlamentare dhe duke i pas të friga mundohen që të bloku i tire Macedon gjenë një përkraje, për cilën unë besoj se nuk ashtë asë momenti asë koha dhe duke i ditë veprimet e tire në këte periud, dhe të këte sa u banën nga dhjetori i vitit 2016, do me thonë kemi gati 14 muj, gabim pas gabimi, po vazhdojnë me gabimet edhe në kontinuitet. Në fundit ashtë obligim i përgjegjësi dhe përgjegjësi e opozitës tjetë opozit konstruktive. Dhe unë besoj se në tarmën edhe presioni i madhë ndajtire që do të bëhet edhe nga faktori ndërkomtar janë të obliguar që t'i votojnë ligjet të cilët i kemi në procedur parlamentareve që kanë bëjnë me gjithësorin dhe ligjet të cilët kërkoj një shumicë prej ditë të tretëve të votëve, ose në të kundërtën do të tëtë unë po e potencoj edhe një herë, do të tëtë javën e kaluar, rrëth ligjit për gjuhën ne kemi pas votet në bitë 61. Po kemi pas disa deputet të cilët përshka që objektive nuk kanë qenë prezent. Një kolege jo një ka lindë, një qeter ka pas aksident dhe ne kemi dashtë që në ledzimin e tret, ligji për gjuhët ketë në bishtë 70 vota, sepse numrat kur i grumbullojnë 50 deputetet e LSD-mës, 20 partit shqiptare dhe 10 deputet tashmë që janë deklaruar vetëm që do të mbështesin shumicën e re parlamentare, atër kemi dashtë që në ledzimin e tret, ligji për gjuhët ketë në bishtë 70 deputet. Dhe të duke i pas parasish vëmëro këto numra, atër normal se është me një farmonire në një loj traumet të tire dhe kërkoj një zgjidhje e cila është e pas gjithshme. Unë besoj që në ditët vazhdim dhe në mujtë vazhdim do të hapin sit, do të qelin sit, sepse Macedonia është para një momentumi shumë transishëm, po ata rastin prom të ndigjoj një mik të Republikës Macedonisë, ish kryetarin e Republikës Slovenisë, zotin Kuçan, i cili në një intervist për një televizion të Republikës Macedonisë, diher ju drejtu popullatës Macedonisë. Ju lutem, tha, të reguloni raportet Shqiptaro-Macedoni. Edhe atë, jo vetëm njëherë, po diher. Dhe të perspektive e Macedonisë, po e potencoj, po e citoj, ish presidentin Koçan, i cili ashtë një mik i këti vendit, ashtë mik edhe i Shqiptarve, edhe i Macedonazve, tha, për të ecë rrugës për antarësim në NATO dhe në bashkimin evropian, së pari duhet të reguloni raportet me Shqiptarve dhe Macedonve. Dhe me një farmënire e anashkaloj problemin e emrit Macedonis. Esenciale a e shifte problemin mes këtire dibashësive etnike. Dhe të nëse një subjekt politik i cili pretendon të armën tjetë ekzekutiv, me këto veprime, me këto mosa që për indërmerë, për mua janë mosa fëmish, dhe besoj që ndështë një periude gjatë do t'ju nevojitët që t'jenë në opozitë. Po, urnë në mështë. Në vërë debatin pak më gjallë.
Nuk pajtojmë me lërësimi se s'ka pas 70 vota për të kaluar ligji. A shqiptepëm që ose i referëm edhe deklaratës e krye parlamentarit, i cili qartë si të thasë se atit ka pas një... Qëllimi dhe tendenca jonë ka qenë që të ketë në ledzimin e tretë në bi 70 vota. Dhe të të ne kemi pas unën e caktuar. 61 di. Jo, dëshira është realitet. Realitet, po. Nesër nëse jemi gjithë subjektet politike shqiptare, Siria, nëse jemi 20 deputet. Matematikat është, flasë dhe shka ndodhi para njave. Po, regullisht flasë matematika dhe numra, dhe të nëse nesër jemi gjithë subjektet politike shqiptare për cilët kemi marë për gjithësi dhe u deklarum këto, dhe 50 deputetet e LSDM-s dhe 10 deputet të cilët janë prononcuar veç, do të kemi numrin prej 70 deputetëve. Unë thash këtë. Flasim atë për para një javë. Do të kemi pas numrat, ndoshta kishim mund të arrijshim te numri prej 65. Nuk ka qenë problemi te mungesa e deputetëve, por ka qenë problemi te hezitimi dhe dilema që kanë pasur numër i caktuar të deputetëve të LSDM-s. Cilat janë arsyet? Si do të gjetë në mund ta kalosh? Edi fort mirë se ata kanë pas koordinim para se të fillojë seanca dhe seanca nuk filloi kurrë. Atëherë ishte krye parlamentari mysafir në një emision debativ ku e sqaroi pozicionin e ditës së parë, pa sepse ka pas dilema dhe hezitime të disa deputetëve të LSDM-s, arsyet pse nuk i dim dhe opinioni ka të drejtë dyshoj në lojra dhe po pse votu nënzimin e ditë atër me 69 vote. Jo shtruhet dy që legji atër pse kishin dilema jo, dhe hezitim. Jo, unë nuk du para opinioni që lom dilema. Unë besoj se ka pas numër të natushëm deputetës për të votura ditë. Lëvizja nga leximi i parë në të ditën u bën progresive. Do të thotë derisa leximin e parë i patëm 62 vota pro. Leximin e ditë 69. Leximin e tretë është mirë. Dhe un jam i bindur se nesër do të kemi mbi 70 vota. Dhe është mirë në kontinuitet për t'i treguar edhe kryetarit të shtetit se vrejqet e tura janë antikushtetuse dhe deputetet me gjithat qëndrojt shumica parlamentare dhe deputetet qëndrojt në atë që e kanë thonë njëherë apo dherë. Dhe të kjo është ajo për cilët mendoj se duhet përqojmë një sinjal pozitiv se me gjithat dita ditës vetëm shtohet numri për këte leqë. Dhe jo paksuar. Lejot, nuk është hera e parë që ka qarjet e LSDM-ja rreth votimit të ligjit për gjuhën shqipe. Edhe në leximin e parë, ka pas deputet prezent LSDM-s në salë, nuk e kam votuar. Nuk e kam votuar leximin e parë. Nuk është kjo herë e parë që ndodh. Po ju për numrat flasim fati. Tash në rregull, numrat flasim 60 67. Mirë. 69 në fakt. Flasim mirë. Po numrat flasim. Mirë, flasim për një fenomen, a kemi një fenomen që na paraqit. Do të thotë kemi rritje pozitive. Ka pasur javën e kalut, u paraqit problem. Tash ne dashur mund të themi kështu, mund të themi ashtu. Paraqit problem, po i kemi pas votet e nevojshme 62 për ta kalu. Mirë. E supozojmë se kanë qenë, supozojmë, pasi nuk u provu, vetëm te klubi i deputetëve tërë ditë nuk hym sa. Ku ka shtesë për konsultim? Kjo është saktë. Unë them se kjo që ndodhi para një jave nuk ishte hera e parë që ndodh. Do të thonë edhe leximin e parë deputet caktuar të LSDM-s, që dëshiroj ti përmendi për shkak se nuk janë këtu. Po opinioni publik shumë lehtë ka incizimet mund të ashe, ishin sallë edhe nuk e votuan. Janë dy prej nuk e lexu, nuk e votu. Do të thonë tash prap një situatë e tillë, do ka një hezitim. Shpresojmë mos që mos të përsërimi të lashë. Ndodhe dhe deputetët mund të jenë edhe në për delegacione të ndryshme. Unë ditën e hanë kam pas të shkoj në delegacion në Azerbejxhan, në cilësinë e deputetit për bashkëpunim me Opsin dhe nuk kam shku si rezultate asaj se këtë javë jemi përcaktuar po për votimin e ligjit. Dhe kolegja nga LSDM-ja e cila është në vizitë, informatet i kam se sonte do të kthehet nga vizita për faktin pa e përfundu vizitin, kam baru sot debatin me që dita e nesër me ka qenë vetëm takime kështu di palshe dhe do të gjithë një po flasim për diçka e cila ta rikonfirmoj vëmetin e shumicis parlamentare ashtu me një numër sa më të madh të deputetëve. Zotri Fadil, deri më tani vëmëroja çdo herë kur ishte kundër ligjit për gjuhët e vlerësonte ato si antikushtetues. Ditëve të fundit ju shtua edhe një prapashtesë se ky ligj nëse miratohet, çdo herë supozojmë nëse miratohet, do të jetë edhe gjenerator i krizave të reja. Sa ka këtu të vërtetë? Sa mund që ligji për gjuhët të jetë gjeneratori një krize të re në Maqedoni? Në sektorin kemi qasjen që të cilët partitë politike maqedonase të zhvëmëroj është pak ma e theksume në qëndrimet e tyre, ma erët edhe kolegu Siria i Foli, e trajtojnë dhe më thënë shtetin dhe institucionës i pronë e tyre.
Edhe çdo e drejtë ose çdo çështje që prek domethënë interesat e shqiptarëve, ato në vazhdimsi domethënë ka pas një pozicion se do të cenonte domethënë stabilitetin edhe do ishte domethënë një bazament që do ta prishte shteti. Do po nga ana tjetër shqiptarët të vlerësojnë se me aprovimin e këtij ligji do të forcohet stabiliteti i shtetit, do të forcohet lojaliteti i shqiptarëve, domethënë brenda institucioneve dhe brenda shtetit. Donë janë dy çështje ndryshme të cilat tash maqedonësi dhe shqiptarët i kanë rreth kësaj çështje, po prandaj edhe është temë e rëndësishme. Fatkeqësisht pas shumë viteve pas marrëveshjes së Ohrit, domethënë e pa zgjidhur, bie se marrëveshja e Ohrit duhet të përfundonte në vitin 2004, vitin 2008 kemi pas një ligj i cili në asnjë mënyrë domethënë nuk e ka zyrtarizuar dhe oficializuar gjuhën shqipe. Edhe tash ishte një rast tash mund të themi i voliçët, pas gjithë atyre ngjarjeve që ndodhën vitet e fundit, që u rihap edhe një herë, domethënë çështja e zyrtarizimit gjuhës shqipe edhe të tjerë domethënë pjesë e debatit parlamentar. Prandaj vlerësoj se retorika që ne përdor VMRO-ja është e kaluar, domethënë është një retorikë e të kaluar, nuk i kontribon domethënë stabilitetit të shtetit, nuk i kontribon marrëdhënieve ndër etnike të tyre. E vlerësoj qëndrimin e tyre, kufunit janë parti politike, i kanë interesat e veta, kanë elektoratin e vetë, edhe këtu s'kemi çka të kontestojmë me to. Mirë po, mund kontestojmë në ditin të saj që ato dëshirojnë me çdo kusht ta bllokojnë. Unë tash nuk them ligjin për përdorimin e gjuhëve, po ta bllokojnë një të drejtë që është shumë e rëndësishme për shqiptarët, por është më e rëndësishme në përgjithësi edhe për shtet. Edhe ky pozicion i tyre është i rrezikshëm dhe është i dëmshëm edhe për institucionin, edhe për shtetin, po edhe për raportet që cilat Maqedonia dëshiron ti ndërtonë në proceset eurointegrative. Nëse VMRO-ja dëshiron ti përkaje proceset reformuese, ai ka atë mundësi në parlament, nuk ka nevojë për kuzime, politikat e kuzimeve duhet të jenë politika të kaluara, politika që ne duhet të ndërtojmë në kuvend, duhet të ndërtojmë brenda institucioneve, jemi parti politike, debatojmë dhe i parashtrojmë çështjet domethënë brenda institucioneve në mënyrë konstruktive. Sa në lejohet nga pozita, ajo është çështje tjetër, po thjesht është pozicion ku aty duhet diskutuar. Çdo mënyrë tjetër e kuzimeve dhe bllokimit veçanërisht këtyre çështjeve ndjeshme, besoj se nuk i kontribon, domethënë, stabilitetit. Po zotëri Qyria, ligji për gjuhët rrumbullakson pjesën normative të marrëveshjes së Ohrit. Nëse dihet përmbyllja e një dokumenti dhe një marrëveshje kaq të rëndësishme dhe për të ardhmen e Maqedonisë, pse atëherë në opinion u krijua kaq negativizëm për miratimin e këtij ligji? Ne këtu gjithnjë po përmendim VMRO DPMNE-m, po mos nuk duhet anashkaluar se ka pasur reagime edhe nga Akademia e Shkencave, edhe nga çarçet të caktuara dhe instituta, individ të caktuar. Nga individ, nga institucione nuk ka pasur. Nga individ që vin nga pajo mendësi. Edhe po ti numrojmë, ndoshta janë sa gishtet e dorës. Nëse plasë për marrëveshje në Ohrit, nuk është vetëm ligji për gjuhët, obligim nga marrëveshja që e Ohrit që nuk është shumë bllokësor. Kemi të bëjmë edhe me decentralizim si një nga shtyllat e marrëveshjes së Ohrit. Sa i përket as pyetjes se deri ku janë gjendet shkojnë deputetët e VMRO-s në votimin e nesër. Besoj se 27 prillit do të jetë një mësim për gjithë ata, dhe situata të tilla nuk duhet asnjësit në përsëritje në parlament. Shpeshe debatet edhe në seansat plenare, ata flasin për pasojat nga implementimi i ligjit. Mirë po askush nuk flet nga pasoja e mosvotimit të ligjit. Çfarë pasoja do të sillte mosvotimi eventual i këtij ligji, pasi ka ardhur deri në këtë fazë dhe në këtë pozicion? Në leximin e tretë, po. Po, në leximin e tretë, mosvotimi i këtij ligji çfarë pasoja mund të lindte për stabilitetin që ndryshmërinë në shtetit? Nëse më lejohet vetëm për çështjen. Nuk pëlqen kur në opinion publik, po edhe nga politikanë shqiptarë, se mundet nga pala Maqedonës e tjetë deklarata të tilla, kur thuhet se me këtë ligj që rrumbullaksohet të marrë shokët. Shkak se kemi shumë ligje që dalin normativ. Po në aspekt normativ, në aspekt normativ edhe unë flas. Në aspekt normativ e kam idenë, thon kemi shumë ligje të cilët janë aprovuar në të kaluam, të cilët nuk janë në nivel të marrëveshjes së Ohrit. Edhe atë që parashikoi Kushtetuta e Vendit. Unë edhe në debatin e kalut këtu pikërisht në këtë studie kam thënë me një ligjin për emërtimin e rrugëve dhe rrugicave. Ende në qytetet komunat, ku me shumicë dominante janë shqiptarët, ende i kemi emrat dhe e rrugëve dhe rrugicave nga sistemi i kalut. Në gjithë komunën e Gostivarit, vetëm tre emra kemi me
përkatësi etnike shqiptare dhe ata nga koha e luftës së dytë botërore. Sot e kësaj dite nuk mund të arrim, për shkak bllokadës të cilët e bëjnë Partitë Politike Maqedonase, që e përdorin bandinterin në këshillat komunal, nuk arrim që të bëjmë ndryshimin e emërtimeve të rrugëve të cilët në Gostivari gjen ende me JNA, Armata Popullore e Jugoslavisë, edhe emërtime të tjera. Partitë Politike Maqedonase, si BMR-ja, si LSDM-ja, kur vinë në situata të tilla, për herë gjejnë mënyra dhe arsyetime për t'i bllokuar këto ndryshime. Prandaj, nuk duhet ta pranojmë konceptin se është rrumbulla kësu, për shkak se ka edhe shumë ligje të cilët duhet të rishqyrtohen edhe një herë, duke u nis nga ligji për veçëvisje lokale, ligjet që prekin financimin e komunave veçanërisht, për shkak se nuk kemi një disbalans ndërmjet asaj çka është kompetenca e komunave dhe çfarë financash domethënë disponojnë komunat. Prandaj në këtë drejtim ka mendoj edhe shumë punë të cilët mund të bëhen dhe që duhet të jenë në përputhje me atë që është pjesa normative e marrëveshjesorit, po edhe kushtetutës së vendit. Që është e një çështje që besoj se duhet potencuar. Shpesh edhe kolegu po edhe deputet ose përfaqësues të tjerë të Bashkimit Demokratik për Integrim thirrën se konstitucionalistët thonë se kjo është maksimumi të cilët mund të bëhet me përdorimin e gjuhës shqipe në institucionet shtetërore. Unë ngrej një dilemë, ngrej një çështje. Për shkak se ne kemi ushqyer opinionin publik të Maqedonisë se me marrëveshjen e Ohrit ose gjithë çështja e zyrtarizimit të gjuhës shqipe. Nëse ne themi se kushtetuta është maksimumi, a kushtetuta amendamenti 5 është në përputhje me marrëveshjen e Ohrit, është maksimumi çka lejohet për gjuhën shqipe, atëherë duhet ta parashtrojmë dilemën. Marrëveshja e Ohrit, a e ka zgjidhur çështjen e zyrtarizimit të gjuhës shqipe ose jo? Nuk mund të shkojmë në dy binar në të njëjtën kohë. Nëse themi se e ka zgjidhur këtë çështje, atëherë s'duhet të ketë pengesa kushtetuese, nuk duhet të ketë pengesa kushtetuese që gjuha shqipe të jetë e barabartë me gjuhën maqedonase. Nëse kemi pengesa kushtetuese, atëherë marrëveshja e Ohrit nuk e ka zgjidhur këtë çështje. Edhe gjithë duhet ta pranojmë se marrëveshja e Ohrit nuk e ka zgjidhur një nga çështjet elementare që ka të bënë me shqiptarët, barazia e plotë e gjuhës shqipe me gjuhën maqedonase. Jo një çështje që ne si opinion publik, si politikan duhet t'i trajtojmë, nuk mund ta mshehim një vërtet. Domethënë, nëse thirrën atë një arsyetim, atëherë duhet më thirrë edhe te pozicioni tjetër se marrëveshja e Ohrit nuk e ka zgjidhur këtë çështje. Po, vazhdim sa që thot Fadili, në fakt marrëveshja e Ohrit nuk i bën shqiptarët barabartë me maqedonasin, se duhet të rikujtojmë kontekstin kohor historik kur ndodhe e marrëveshja. Ishte një marrëveshje më pas një konflikti të armatosur dhe qëllimi i cilës, qëllimi primar ishte ndalimi i atij konflikti dhe gjokoshme. Marrëveshja e Ohrit në fakt parashef një avancim të duhë kushtetues pozitës shqiptarëve dhe konform asaj edhe ligji për gjuhët është brenda kornizës kushtetuese që vjen nga marrëveshja e Ohrit. Pajtohem me Fadilin se nuk do të thotë se ky ligj e bën plotësisht të barabartë gjuhën shqipe me maqedonishtën. Unë nuk pajtohem edhe me vlerësimet se përmendja e nocionit gjuhë shqipe është antikushtetues. Sepse në rast se në kushtetut, alinea 2 e amandamentit 5, thotë se gjuhë zyrtare në Maqedoni është dhe gjuha të cilët flasin së paku 20% e qytetarë dhe alfabeti i saj, ligji si i tillë për gatë natyra e specifikon, duke u thirrur në regjistrimin e fundit zyrtar, ku shqiptarët janë mbi 25%, dhe në mënyrë decidet si hyrje në ligj, do të thotë se ajo popullsi që është mbi 20% në Republikën e Maqedonisë janë shqiptarët, prandaj gjuha shqipe është zyrtare dhe në gjitha nenet duhet përmendë gjuha shqipe. Dhe këtu nuk mendoj se ka shkelje kushtetuese. Por po të kemi parasysh faktin se kemi të bëjmë me një gjykatë kushtetuese, e cila nuk vendos në bazë të kritereve juridike, por në bazë të kritereve politike, jam i bindur se ata shumë lehtë do të gjejnë argumente për të arsyetuar ligjin poshtë. Dhe ne tash si faktor politik shqiptar kemi qenë sinqerisht të interesuar të miratojmë një ligj të mirëfillt i cili do të jetë në zbatim. Pavarësisht që në këtë moment nuk quhet ligji për gjuhën shqipe, por ligji për gjuhët, dhe nuk përmendet gjuha shqipe përveç në nenin e parë, në klapa gjuha shqipe. Në tekstin e mbështetshëm të ligjit nuk përmendet gjuha shqipe, por gjuhat që e flasin mbi 20% e qytetarëve. Dhe po të njëjtin men përmendet gjuha shqipe në kontekst të asaj që edhe ka fatin. Gjen mbretën presidenti i shtetit në njërën nga... Jo, nuk mund të gjen, nuk mund të gjen presidenti i shtetit, për atë u deklarum vetë, edhe për gjigjin kushtetusu nuk besoj, sepse ashtë ne kur kemi hartu ligjin, kemi pas
ekspert konstitucionalist, cilët i kemi konsultu. Dhe kemi shterë gjitha ju që përmban amandamenti 5 i kushtetutës, gjithësisht alinea 2 dhe alinea 5 e nenit. Po kemi pas parasysh edhe alinen 6 kushtetutës, ku fletë për nivelin lokal të bashkësive ma pak se 20%. Dhe thotë, nenit 13 dhe 14 më zgabofshat këti ligjit, flasin për bashkësit tjera etnikit të cilët janë ma pak se 20%. Dhe ajo që tha Fadili, pak dëshiroj kështu në aspektin normativo ligjor, dhe thotë, është çështja e fundit. Kurse çështjet të cilët i përmendi Fadili, pak po mhabit si profesor i cili është i administratives, duhet të çështjet i ketë njoftura, në aspektin normativo ligjor, Fadil rrobullaksohet marveshja e Ohrit me këtë ligj, do të thotë është çështja e fundit, kurse sa i përket çështjes dilemës që i shtron për barabarsinë gjuhës shqipe me gjuhën maqedone, është deklarata e subjekteve politike shqiptare. Unë nuk besoj që subjektet parlamentare shqiptare tërhiqen nga ajo deklaratë. Ju jeni të hek, si mi tërhiq. Do të thotë ajo deklaratë ekziston, kemi thonë do të ekzistoje edhe në tarmën për subjekte qira politike. Ju të rrhoqet. Bile, amandamenti që ne si Lëvizje Besa, e kemi pas pikisht e neni një, ti përpozim ligji, ka qenë verzioni i cili është në deklaratën e partive politike shqiptare. Amë nuk ndërhina, nuk ndërhina. Dhe ajo që e thash se vërtet po më habit, dhe të thotë, jo rasisht në pjesë e deklaratës subjekteve politike shqiptare, kemi thonë se gjuha shqipe do qëtë e barabart me gjuhën maqedonase në raportet dhe ajo mbetet në tarmën pa qëtër. Gjitha subjektet politike e kemi nënshkru këtë deklaratë dhe unë besoj se gjithë do t'i qëndrojmë mrapa në konstelacion forcave. Kur do t'hapët kushtetuta, kjo çështje do të shtrohet, pa qëtër do të shtrohet. Dhe të thotë, na flasim për aspektin normativ të rrëmbullaksimit marveshës ori. Ka shumë qështje, nuk ka vetëm qështje e decentralizimit që e shtrojë, po edhe qështje e përfacimit në institucione. Kemi arrit diku 19, ose kemi të i kalu numri 19, duhet diku 25%. Dhe janë qështje të cilët në lëvizje do të përmirësojnë gjithësit do të zbatuar. Dhe këtë qështje, Fadil, këtë qështje, kur ti debatojnë, duhet t'i rrumbullaksojmë deri në fund, jo t'i lëmë përgjithë. Dakord. Dhe për atë arsye intervenova. Po jo dakord jam se çështjet duhet t'i përfundojmë, mirë po çështjet si kemi përfunduar. Thonë pikrisht kolegu dhe subjektiv që ai përfaqëson në vitin 2008 aprovon një ligj kur kishin mundësi gjitha mekanizmat i kishin, për shkak se buronte pikrisht edhe ai ligj buronte nga marrëveshja e Ohrit. Edhe ishte në presion të faktori ndërkombëtar që një ligj i tillë të aprovohet në atë kohë, për shkak se s'kishte ligj për përdorimin e gjuhëve, edhe kolegu edhe subjekti i tij politik aprovon një ligj i cili ishte thjesht ligj për përkthimin e gjuhës maqedonase në gjuhën shqipe, i cili edhe sot e kësaj dite e njëjta situatë. Prandaj edhe nga pozicioni i profesorit mund t'ia sqaroj se ligjet të cilët janë aprovuar konform marrëveshjes së Ohrit, në shumë ligje ka mangësi, të cilët nuk janë në nivelin e marrëveshësorit dhe atë që parashef aspekti normativ i marrëveshësorit. Edhe për këtë kolegu befason, pse i hikën kësaj gjërës, për shkak se këta janë interesat shqiptarëve. Marrëveshja e Ohrit është interes edhe i gjithë shtetit, por kryesisht kishte të bënte me shqiptarët. Kompromisi kryesor u bë shtet unitar dhe shtet i decentralizuar, shtet unitar për Maqedonën dhe shtet i decentralizuar për shqiptarët. Edhe nëse ne tash kjo që është interesi shqiptarëve dhe që buron pikrisht nga marrëveshori, themi si e kemi përmbyll. Po, profesor, momenti normativ ligjor. Fadel, nëse ke vretje si deputet, do të thotë çdo deputet ose parlamenti, deputeti ka tre funksione: funksioni ligjdhënës, funksioni reprezentativ dhe funksioni mbikëqyrës i parlamentit dhe i deputetit. Dhe të për çdo ligj që dishon në implementimin e ti, si deputet ke drejta për me kërku interpretim autentik ligjit. Dhe unë nuk pash asë njëherë që banët ju si profesor një interpretim për një ligje, se nuk zbatohet. Jo. Dhe kjo duhet të kemi parasysh, jo, s'ki nevojë ti mua me informacionin tem. Duhet ta sqarojmë opinionin. Do të thotë, këto janë rolet dhe detyrat e deputetit dhe opozitës. Kini bon do një interpretim ju të ligjit, për cilën mendoni se nuk ka zbatuar. Po nuk kemi as një vretje. Kodit zgjedhor kemi bërë. Nuk je informuar për ngjarjet që ndodhin në parlament. Vetëm sa për informim të opinionit, në mandatin, do të thonë, 2011, thonë, përmes deputetit Izet Zeqiri, autor i ati propozim ligji kom qenune pikrish me deputetin në atë kohë, Izet Zeqiri,
kemi propozuar domethënë ndryshim dhe plotësim të ligjit për emërtimin e rrugëve dhe rrugicave dhe partia e kolegut që është unë refuzoi. Rrugëve dhe rrugicave. Nuk pranoi. Nuk pranoi. Rrugëve dhe rrugicave. Po, po rrugicave. Emërtimin e rrugëve dhe rrugicave, ashtu emërtohet ligji. Lexoi mirë dhe dëshmoi se është. Jo, jo. Lexoi, unë e thash saktë ashtu siç është. Edhe do e shofish. Do ta shofish, do ta shohish. Merë nëse ke ke qenë deputet në atë kohë, edhe keni refuzuar pikërisht një propozim. Por ju si deputet i opozitës, çfarë ke reformë interpretimi? Vetëm diçka të thotë. Objekt i tryezës rrumbullakët partive politike shqiptare nuk ka qenë cilësia dhe e ligjit. Vetëm ka qenë dakordimi për të miratur një ligj mirë fillt për gjuhët. Kurse procesi i përpilimit të ligjit ka pasur pas asaj. Ka pas disa momente dhe saktura kur është përpilur ligjit. Në ka ardhë në parti një verzion. Zdo menë se dhe në të ardhë në ka dhe shumë ligje për të shqyrua që të implementohen sa më mirë që të jenë të mirën e qytetare. Ti këthemi seancës së nesëme. Dilema kryesore e seancës së nesëme, ku timonin kryesor me sigurit do të ketë krye parlamentari Talat Xhaferi, do tjetë ajo se ligji do të shkon vetëm në votim, apo do të debatohet edhe për 35.000 amendamentet e vëmërot dhe përmërejt. Nëse të supozojmë jo, që kam betet fati e atyre amendamentet? Mund të kontestohet e ligji? Po e thash para prakish, do të të interpretusi regulorës parlamentit është kretari parlamentit dhe ajë vepron përveç konform kushtetutës dhe konform regulorës dhe vreqet, edhe njerë për e potencoj vreqet që je presidenti i shtetit nuk janë ligjore, nuk janë kushtetuse, nuk është e drejt e kretarit shtetit përcaktoj se është një ligj kushtetus apo jo, dhe ajë për çdo vreqet që ka dhonë, ka thonë se është antikushtetus, shembol një thët është antikushtetus, nuk është e drejt e ti përcaktoj kushtetus shmërin e ligjit. Dhe si të tila, vreqet e presidentet shpallen si të pabaza. Dhe si rezultati shpallen si të pabaza nuk ka hapsin për debat për amandamentet, sepse debati për amandamentet ka qenë në ledzimin e ditë. Dhe tash nuk ka hapsin më të kje për faktin se ashtërë debati për ligjin për duhet dhe nesë duhet si pas gjitha gjaseve duhet vetëm të votohet. Nuk e dhja ka të drejt presidentit për interpretime kushtetuse, po ka të drejt ta dekretojë ose mëse dekretojë një ligjë. Dhe si pas regulores parlamentit, në moment që presidentit nuk e dekreton një ligjë, ka thehet në ledzimin e tretë. Po ashtu për fatë keq janë para pare dhe për ashtrimi amandamenteve. Por shumë është e qartë. Për vrejtjet që ka dhënë presidentit. Pra presidentit ka dhënë disa vrejtje. Në rrasë se presidentit ka dhënë 21 vrejtje, ako i kam këtu, do t'ishte natyrshme që opozitat pratisë 21 amandamente cilësore të vrejtjet e presidentit. Do t'i debatonim ato amandamente, do t'i ithnim votim, po t'pranoheshe dhe një do t'bojshte. Sirja, him me një cirk pas të. Mirë po. Him me një cirk. Se nëse pranohet një amandament i tillë, prapë ekziston rreziku që presidenti i shtetit mos ta ndrojë. Flasim në aspektin për momentumin, për ligjin aktual ashtu siç është. Dhe për atë arsye vrejtjet e presidentit janë të pabaza. Tash po kthehemi te ato 35.000, 36.000 amandamente. Kushdo që ka president parashtroi 36.000 amandamente, nuk bëhet fjalë këtu për përmirësimin e cilësisë së ligjit, po bëhet fjalë që ligji mos votohet për bllokim, për bllokim procesit, jo vetëm ligjit, po për çdo që ka një përvojë elementare parlamentare, e di se ajo është edhe teknikisht edhe praktikisht e pamundur që parlamenti të debatojë një vjetëtar vetëm për një pikë të rendit ditës, sepse dimë që ka edhe obligime të tjera, detyrime të tjera për çështje që janë shumë rëndësishme etike për qytetarët. Reformat, integrimet, ku të di unë prale emrojnë edhe rekonstruime qeveritare, dhe më të qështet cilat nuk durojnë, parlamentit debatoj një vit të tërë për një pik. Pra, kushdo që i ka përpilua amandamentet, ose edhe deputet të lesë të mos partinit të që ju deklaruan se kërë parlamentari do të duhet respektoj reguloren, që si pas tyre do të thotë se do t'i fusi në procedurë qyrtimi dhe votimi amandamentet, edhe ata kanë dëshmur me ata se janë për të mos votuar ligji. Pra ata do të presim që ka do të sjellë në esimra dhe letë të shpresim se do tjetë ashtu si thotë kolegur profesor, po ta votojnë. Lidhur me, ka shumë interpretimet të ndryshme dhe që ka është ajo me e keqa dhe nga profesor të fakulteteve juridike, si do mos të njeni 173, 164, 153 nga regulloria parlamentit, është fitur një huti se thjesht
A do t'i mohojt në këtë rast VMRO dhe përmënese drejta demokratike që nuk debatohet për amendamentet që i ka propozuar? Apo thjesht, si sot, shumica se ka, që thjesht nuk duhet të debatohet, po në ledzim të tret, ligji vetëm votohat. Pse këto pa qartësi në regulore? Se përmendi kolegu çështje e interpretimit. Çështje e interpretimit është çështje e kryetarit kuvendit, po është edhe çështje e deputetëve dhe grupeve parlamentare në vend. Rregullorja e kuvendit, aq sa i takon kryetarit kuvendit, ka takon edhe çdo deputeti. E nën kuptohet se për çështje të caktuara ndonjëherë edhe ka interpretime ndryshme. Jo vetëm për çështjen e rregullores, por ka shumë konstitucionalist për të njëjtën çështje kushtetuese, por kanë mendime të ndryshme. Dhe këtu nuk ka kurgjë të keqe. Rregullorja është për hir të vërtetës parashet leximit të tretë për vërejtjet e kryetarit të shtetit. Tash çështja është e vlerësimit, të cilën ka shumica parlamentare, por për këtë propozim ligj që është edhe për kraja edhe deputetëve të tjerë, domethënë shqiptarë që nuk i takojnë shumicës parlamentare, që ky ligj ta aprovon. Tash sa është arsyeshme debati për amendamentet në leximin e tretë është një çështje për ta debatuar dhe mund të hapet debat profesional të kësaj çështje, për shkak se në leximin e dytë kemi pas proces të amendamenteve dhe kanë mund të edhe partia VMRO dhe përmëne ta shfrizone dhe më thonë momentin edhe ti parashtone amendamentet, por e nuk e ka shfrizu këtë drejt, tash përmes presidentit qytetit dhe më dhe në hynë në një proces që është i qartë politik për blokimin e aprovimit të ligjit. Dhe në motivi është i qartë që të blokohet, duke pas parasysh se me mirë amendamente ka pikrisht bëne me nëri 21 atje që ka të bëne me gjoba. Nëse realisht, nëse hyme analizojmë vërejtjet e tyre në brendit të ligjit, dëshojmë se nuk ka diçka esenciale, por që është ka të bëne me blokim. Në kuptot, nuk është edhe parë që ndodhin gjërat të tila, nëse kolegu Hexhaj Losh ka përvoj më shumë se ne në parlament dhe ka marrë pjesë në blokimet të tyre të punës së parlamentit, edhe në kuptohet VMRO-ja vazhdon, do të thonë, një javë as të tillë. Po, dallimet janë shumë të mëdha. Ne kemi shfrytzuar të njëjtën gjë, po kemi pas drejt kushtetuese, sepse tendenca e VMRO-s për të prur ligjin e brandbitelëve ka qenë ligji antikushtetues. Ka kap vetëm një kategori të personave. Dhe për atë arsye ne kemi shfrytzuar drejtën. Po konform kushtetutës, konform ligjeve në fuqi. Sepse, jo, absolut. Ne nuk kemi pas marrëveshje, ato mund të kenë pas marrëveshje mes vetë. Po e vërtetë është se ka një dallim, se krahasimi është i pakrahasueshëm. Derisa këtu, konform amendamentit 5 është i përgatitur ligji dhe e drejta ekziston në gjithë opinionin dhe edhe opinioni është përgatitur, se e tha edhe Fatosi në fillim, disa do tëtë intelektual në Macedoni mund t'i numrojsh 10 nga struktura e popullatës Macedone të cilet nuk ka njohuri bazike. Unë pa të rasin të ndigjoj edhe njënën prej konstitucionalistëve, po e cila nuk u thirken amendamentin 5, u thirken disa raporte, disa procese verbale nga marveshja e orit. Mirë ki me aneksin B dhe C të marveshja e orit, por nuk komentoj ke amendamentin 5, se po të komentoj amendamentin 5, ajo është e vetëdijshme se ligji është i përgatitur në konform. Ajo nuk e kontestoj ke me një farë mënyre kushtetueshmërinë e ligjit dhe atë çka parashifet në amendamentin 5. Po u thirr ke pse është bon kushtetuta në këtë formë. Do të thotë gjithë janë të vetëdijshëm. Pastaj sa i përket disa historianëve, disa profesorëve, të cilët ndoshta edhe nuk i kanë njohurit, por gjithë intelektualet të cilët kanë njohuri, unë kam pas rastin edhe personalisht bisedoj, për arsye ndoshta konfidencialitetit nuk do të përmend, edhe me Osman Kadriun, po edhe me profesor të fakultetit Justinionin në Shkup, këtu kam bisedu, edhe eminencë që janë të drejtës kushtetuese, dhe gjithnjë kanë thonë se ligji është konform amendamentit 5 kushtetutës, dhe po të dërgohet në gjithin kushtetus, nuk ka asnjë element me cilin mund ta kontestoj. Po dilema ishte te rregulloria e parlamentit, edhe si do dilet nga kjo situatë. Problemi që ndonë pikërisht e kjo regulore, si deblokun situatën me 27 mars ne? Jo, Siria, shtrojt problemi. Kur në ndonë, tash, jo, kemi qashtë. Përsëri, erën dhe konstatimin se regulorja duhet ndryshoj. Edhe debati për zgjedhjen e krye parlamentarit do të jetë pikrisht nga profesorët e kushtetutës në ashtë sugjeru. Atëherë ne mbushëm vetë diçka të ndryshme. Do të thotë, është drejta e shumicës parlamentare të bërë çfarë do ligji. Për ta vlerëson ligji i kushtetutës. Është e drejtë e kryetarit parlamentit përveç rregullorës thirret edhe në praktikat e deritanishme.
Ne kemi nga pamarsia e Maqedonisë kemi diku 4 president dhe gjithë president e kishin shfrytzu drejtën e vetës. Dhe në asnjë rast deri tani nuk është bloku ligji me amandamenti. Dhe tendenca është e qartë, gjithë po e shofit, se tendenca e VMR-së është jo për të bloku vetëm ligjit, po për të bloku gjithë procesin eurointegrues dhe gjitha proceset do të thotë që na bojnë antarët NATO, sepse ne e patëm edhe sekretarin general të NATO, si cili u drejtuar në formën shumë haptasta. Keni bo punë të mirë që e keni miratu ligjit. Dhe e vetë një çështje e cila e pengon antarësimin, është çështja zgjidhjes së emrit. Këto, me këto amendamente, jo vetëm që blokojnë, dojnë të blokojnë procesin e miratimit ligjit, po dojnë të blokojnë gjitha proceset e më të tjeshme integruset Maqedonisë. Me sigurisë se ka nevojë dhe regulori atë... është pak një sjarim. Shife, nuk mund të na, kur neve na përgjigjet diçka, jemi konform kushtetutës, kur neve nuk na përgjigjet diçka, ajo është në kundërshtim me kitezën fatin. Jo, absolut gabim me kitezën. Teza ishte e jotja. Jo, gabim me kitezën. Nuk ta shohish emisionin mbas edhe dëshoj se vet gjëra të tilla. Gabim me kitezën. Ç'është kjo? Ja shtron shumë gabim edhe po vjen keq se vërtet je vetëm pa konstitutën po rregulloren. Si dilet nga situata? Kur bjen në situatë pa parashikuar. Jo, po. Dëgjova, po ndëgjova. Jo, po është hera e ditë që po gaboj. Ki pak nuk gaboj. Ndëgjoj, ndiqë emisionin, për shkak se nuk kam nevojë se unë jam i vetëdijshëm. Dëshiron të ish në çështje juridike dhe profesionale, dhe aty i përzin konceptet edhe pastaj nuk din si dalish. Ja, me mira ligje kam miratuar, jo, kemi miratuar vetëm gishtin e. Jo, absolut. Mirë. Çështja është, nëse është një drejt kushtetuese për njërin, është edhe për tjetrin. Ne nuk mund kemi çështje ndryshme. Mund kemi mënyrën e interpretimeve, ta kemi ndryshme. Pa jo për e sqarumë, vreqit e presidentit janë pa baza fadil, dhe debati për amendamentet ta është i pa nevojshëm. Digjom tash, nuk digjom dherin fund. Ja, ama jo, këto është gabimi që po e bani. Dhe po mbjen kështë si kërështë. Digjom, për ti nuk e duke në digju. Për ti nuk e duke në digju. Për fundone, po. Qështja, nuk ka kur një farë gabimi. Qështja është e interpretimit. Ju si shumicë parlamentare, interpretoni më njërën se nuk ka nevoj të jetë në debat. Opozita Maqedona se interpretonë se duhet kjetë debat. Që kemi dy interpretime të ndryshme. Kur themi kushtetuta, gjykata kushtetuse, gjithë ne pajtona se ligji duhet të aprovohet, po, deputetet Maqedonas, ose çdo kush që ka autorizime, ose ka interes, mund pastaj të inicion procedurë në gjykata kushtetuse. Sa gjykata kushtetuese është pastaj profesionale, si do të thotë, është një çështje tjetër. Tash nuk do him ta analizojmë punën e gjykatës. Por është e drejtë që ato pastaj të iniciojnë procedurë. Por nuk është e drejtë e tyre politike, them, nuk është e drejtë e tyre politike, duke pas interesin e shoqërisë dhe shtetit që ta bllokojnë aprovimin e një ligji të tillë. Dhe në këtë kontekst edhe kemi përkrahim gjithë procesin që është duke u zhvilluar rreth aprovimit të ligjit për gjuhën shqipe. Por nuk mund t'ia marrësh të drejtën kërkujt që ata që shqipti konteston edhe ti parashton. Pa marë prasish, a na pëlqen neve ose nuk na pëlqen. Nuk është që pëlqimi, Fadil. Ashtë që shqipti se vreqit e presidenti që janë të pa baza. Dhe në ledzimin e tret, në vreqit që je presidenti, jipën amandamentit, vreqit e presidenti gjithë konstitucionalistët e kanë thonë, janë të pa baza. Dhe s'kemi shka e vazhdojmë debatin më të tjerë. Ashtë që shqefik për mbillët nuk kryot hapsir pastaj deputetet për me shtrua amendamente. Sepse, ja, i paska siria, leta ledzoj, për ne një thot, ashtë antikushtetus, nuk ashtë e drejtë e presidentit shtetit. Për atërsi shpallën të pa baza ato. Dhe e thashtë dhe në fillet, dhe thot nuk ashtë herë e parë presidentit shtetit që shkel kushtetuton, vepron konform ideve, mendimeve, retrograde, tia, të cilët, jo njëherë, shumë herë, e prunë vendin në atë situatë që farë ishim. O, për interpretimit. Vrejtet e presidentit janë të pa baza. Ate është të pytja, pse u proceduën gjitha ato amandamente, kurse para pra kishim vrejtet e presidentit pa baza. Më dhe një kod gjatë në pritën të proceduën amandamentet, të përkëthejen, dhe pasaj rëndë të konstatimi që vrejtet e presidentit janë të pa baza, pa nëme edhe amandamentet bjen poshtë. Dhe me një votimi rëzën poshtë. Përsi po këthemi të regulore, është regulore që ju e keni miratuar. Dhe ka plot lëshime në funksionalimit e parlamentit. Jo, unë të shfrytëzojmë debatin kështu në për të sulmu një anë i qetër. Unë po flasë në aspektin edhe të regulores, edhe të ligjit, edhe të kushtetutës, edhe të praktikave dhe rita në shmesiria. Se në, si politikaj, si deputet që jemi,
kemi arsye 100 apo 200 për ta sulmu njëri tjetrin. Po këtu, vritjet që po i jepni janë pa baza dhe po i ndihmoni ndoshta një proces jo të mirë. Sepse ju thash më herët, gjitha konsultimet që i kemi bënë, do thotë ne qëllimisht kemi kriju një hapësinë për debatu me relevancën, me peshën, me konstitucionalist, me profesore të ndryshëm, cilët janë momentet për të dalë nga situata, nëse është bloku. Me gjithë unë nga fillimi kam qenë shumë i qartë, kam thonë se vrejqet e presidentit shtetit janë të pa baza. Dhe ne për gjithë këtë periudhë, jo rastisht e shpalosa edhe para jush edhe para opinionit, do thotë kemi bisedu, kemi debatu, atë që mund diçka ta pengoj rregulloja e parlamentit, janë praktikët e deritanishme. Si është vepru në ligjet kur presidentët e më hershëm e kanë bloku, gjithësisht kanë bërë vrejtje ose nuk e kanë dekretu ligjë. Dhe si kryetari i parlamentit, nëse ne jemi dakord se i vetmi autoritet i cili vepron bazë të rregullores, atër ne nuk kemi qka të shtojmë kësaj qështje përvecë se ajo që duhet bërë. Atë vrejtë në kushtetuese ta interpretoj dhe ta zvatoj rregulloren. Dakord. Gjithë ne kemi pritur. Pas mos dekretimit të presidentit, futet në procedurë votimi me një herë dhe ligjit votohet. Për arsye se kemi konstatuar që vërejtjet e presidentit janë të pa bazë dhe janë antikushtetuese. Po çka ndodhi? Pritëm të parashtrohen amendamentet, të përkëthehen. Pse? Sepse partneri i koalicionit ka pas hezitime në këtë situatë. Dhe ai hezitim zgjati deri sot një javë kur nuk u fut ose nuk filloi seanca për të votuar ligjin. Ose një sjarim edhe nga profesionale. Edhe një sjarim profesional. Unë nuk dishoj në atë sepse për faktin, sepse në programin qeveritar ekziston ligji i gjuhë. Ekziston komplet interpretohet amandamenti pensi kushtetutës dhe unë besoj që nëse ka deputet të lesë dhe mësë që janë kundra ligjit, atër e kanë gabim, atër duhet të alëshojnë qeverin dhe duhet të kalojnë në pozitë. Dhe numrat gjatë votimit në leximin e ditë na dëmantojnë gjithve, edhe ju edhe mua, sepse gjithë ishin prezent dhe votuan. Tash, a ka pas hezitime leximin e tretë? Unë ju thash, deri tani nuk kanë vrejt tendenca, mund të kenë qenë individuale. Arsitimi ka qenë si ditë deputete javën e kaluar ka mungu. Me arsije, njëra ka qenë, ka pas rast aksidenti e dim gjithne, dhe qetra ka qenë në lindje. Dhe mund të ketë pas edhe do një deputet qeter i cili për arsi objektive ndashtë nuk ka mund të morë prezent. Dhe qëllimi ka qenë që të arrijet numër mbi 70 deputetve. Që është parënësishme edhe jenë 70, edhe jenë 60. Jo, është rëndësishme. Që ka deputet që nuk kanë disponim. Është rëndësishme edhe deputetet e bashkive publike. Të cilët dhive që largun nga shumica nga vëmëroja. Ashtë mirë edhe ditë që Boshnjoku dhe Sërbit vinë këndese, ashtë edhe në interesin e tire që të votojnë të një. Ka një qështje që prapë konceptet përzien, praktikat parlamentare, ose praktikat ligjore, praktikon vetëm në rastet ku qështje nuk janë të regullume me norma juridike. Në momentit që janë të regullume me norma juridike, nuk mund të tiresh në praktika. Këtë dhëtë me haru. Qështje o kush? Tashë, shumica parlamentare duhet të ndërtone strategjinë e vete, se si këj proces duhet të ecë. Nga partit shqiptare opozitare nuk ka pas asë një problem, me gjithë vërreqet tona, gjithë mon jemi deklaru se rruga që ata duhet të zjedhin, që ta provohet ligji, ne duhet të votojmë ligjin edhe këtu nuk ka kur farë problemi. Po qëshjet gjithë mon duhet bënë mës, një qëshje mës në nëzjerë të lashe dhe probleme të tjera. Edhe këto kanë qenë ato raportet të cilët besoj se edhe kryeministri, edhe kryetari parlamentit në komunikim të cilët ne ka pas me vëmëron, dhe më thonë që këto qëshe të te kalon, që aprovimi këti ligji mos jetë do një burim i do një problemi të caktur. Ne edhe këshumë erdhëm deri në fund të emisionit, vetëm edhe pyetjen e fundit. Gjithë një duke patur praktikat, përvojat, kërë janë votuar, apo kërë është markë në një vendim i rëndësishëm në kuvend, ka pasur situata kur situata ka dalë nga kontroli. Këtu do të kësha përmendur vetëm 27 prillin dhe jetorin e vitit 2012 me miratimin e bugjetit, kur deputetet e atërshem të lesë dhe mësë zvaritur janë gjenë nga sala. Duke marur parasysh edhe polemika dhe retorikën e vëmëros sa i përket ligjit konkretit cili nesër do tjetë në rëndite. A pritët, a mund të ketë ndo një eskalim në seancën e nesme të situatës? Këtë është nuk mund parashojmë që si do silët opozita Macedonëse. Nuk kuptohet, besoj që nuk duhet përsërit të taj që ka ndodh 27 për. Është dashtë jetë po mësim që... Ka qenë, duhet mendoj se ka qenë mësim për gjithë. Gjarje tila dhe më thonë nuk mund ndodhin, nuk duhet të ndodhin,
edhe pse ju mire përmendët vitin 2012 kur deputetët e LSD-mës në atë kohë me forcë u nxorën nga salla. Shpresoj maskimin ngjarje të tilla. Opozita maqedonase mund t'i ketë vërejtjet, është legjitime t'i kenë vërejtjet e tyra, jo nuk mund kërkush ta kontestoni, por procesi duhet ndiqet brenda institucioneve. Dhe besoj se këtu gjithë pajtona se ka shumicë që ky ligj ta aprovohet, ndërsa opozita maqedonase ka mundësi pastaj t'i përdore mekanizmat ligjor ta kontestonë ligjin në gjykatë kushtetore. Zoti Syria. Nuk kam ndonjë informacion se deri kur janë të gatshëm shkojnë. Përmenda më herët se 27 prillit duhet të jetë mësim për ta. Nuk besoj se nesër do të ndodhë diçka e ngjashme. Bile kam bindje se edhe 27 prillit ka pas mësim më smoll, por për atë tjetër herë të flasim. Besoj se vullneti i shumicës parlamentare i mbështetur nga gjithë deputetëve shqiptar nesër duhet të sundojë të legjitimojë. Zotri Rexhaj, ju jeni më optimisti se nesër do të kalojë. Absolutisht, unë nuk besoj sepse duke pas parasysh të kaluarën parlamentare, po mos harroni se debatet që kemi pas individuale me deputetët e VMR-s, gjithë janë dakord se ligji është konform kushtetutës dhe gjithë atë që e bojnë për opinionin, se janë të bindun. Ma gje ato edhe kanë pranu një verzion, ndështë edhe ma ndryshe se sa ki, ma i përparuar, po tash janë inotet, janë perceptimet e tire dhe veprimi i tire politik, e thash edhe njerë për përseres për të bloku procesin në përgjësi. Zotri Rexhaj, Zotri Fadil, Zotri Syria, ju falemderit që ishit prezent në debatin e argumentit. Falemderit edhe një. Shkuas të nderuar, ndoqët debatin e drejt për drejt argument ku bëm fjalë me tre deputetët e parlamentit të Maqedonisë për ligjin për gjuhët. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.